Banor, vllai mall ju jep sonte një sfid. Në dhomën e surprizave ndodhen 9 tullumbac të mëdha, të cilat ju keni për detyrë t'i ruani me patjetër dhe mos të lejoni për asgjë që ato të plasin. Gjithashtu ju duhet të mbani me vete në çdo vend tullumbacin tuaj. Personi që fiton dhe që i reziston më tepër tullumbacit ka një shpërblim. Atëherë, për sqarim se unë nuk e shkuptova, mendova se secili ka tullumbacin e do shkonin t'ia shponim njëri tjetrit, po jo. Si isha dhati t'ia shpoja? Jo. Thjesht do e ruani që mos të çahet. Jo, t'ia shpojmë njëri tjetrit. Jo. A bën më morrun me lënë të nxep të ruajtim? Jo, duhet ta mbash me vete në çdo vend. Për sa ko? Dhe që t'plasin të tullumbaca dhe të mesin njeri. Se di, nuk thot ko, ko nuk ka, thjesht ju do e mbani se cili, do e mbani gjithmonë me vete në çdo cep, në toalet, në gjurë. Po në krevat? Në çdo vend, thot. Në krevat e lëm më... Te komedina. Te komedina. Ndihemi në dorë, ore, unë bëni shokë. Shtoli të flokë. Në dush, tani se pyta për dushin, me thënë drejten e pysin pra, por që... Hajde shkojmë te dhoma surprizave dhe përveç kësaj ideja është mos t'ia shponi njëri tjetrit, ëh, se edhe unë kshu u bëra ndërkohë duke dalë prit. Jo, si ishte kshu. Në dhomën e surprizave. Ua, që nga super të më dhejnë! Ua, dhe që nga të lumbat këshu i letë, nga këtë që të shpojnë shumë këllaj. Sa të dhe është ashtu. Po kjo vetëm nga shumët dhe tapetit që bërë. Të vodën ty e madhesi. Po jo, më i dërëj herë, se sashtë me shtymi, që të asënive regojnë që ta. Po pra, që si shumë kjo? Unë jeti pasur se janë vërtet. Po që jetu mbrojnë? Po në jetë e shokëm, se më brendë. Po jetu mbrojnë, se këmë dorën këtë dorën, që që pasë shtyjë. Po më brendë, si krimë. Po dojnë gjakë panë. Po që farë, në të tani qëtë dhe me kohë? Ja të bëj pytjet e fundit. Asrufet më vrasin. Ledi. Se ka një zot. Nuk e zënë, kështu që në toalet pa të lëmbatë. Në toalet pa të lëmbatë se nuk e zënë. Toalet të arruat, toalet të arruat të lëmbatë që qështë. A mujna me lidhme në ajsen, se për një me më ka fështirë me majtë. Që direkt ajë. Opa, hajde të një. Qështë? Hej! Jo se të më shpush. Qëre. Mega bëllsh. Qëre? E lidha. Dë më shpush. Mega bë. Në jeti pasur si janë vërtet, po në ndreshove dënë mbret, në përpave blod me mitë qaqë. Në ti po pre ta i gjithë. Kjo ndë njërë të të gjërat më pa lidhjo, po që të shumë për të qeshë. Qikoqik. Par banan, më thuaj. Po këtu. Sot të minohë, alo. Që të bëmë, Odea, që të bëmë? Ka fruaj. Që të bëmë, sa të lumba qimë, me ke po lëtë. Edhe unë po luaj, jam. Ju më se prajtë me një të me parfume, në tjerë dhe nga të me parfume. Pa! Po ju flasë. Në gjdo vënd, ose zili mos të lahen. Edhe në toalet? Edhe në dush. Në gjdo vënd, në dush brënda, në banjë. Nuk e nëzën? Banjo nuk e zë brënda. Po. O? Provoj bledi, nuk e nëzën. Dush e zë. Okej, në dush atër, të pysë prapë. Shi. Ja, në shqipë në mërështë. O, ku t'i kush? Na është t'i pytja tjetër. Okej, okej. Ari, Lui. Si. Po që t'i përmë, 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 që